Përshëndetje të dashur miq, dhe mirë se erdhët. Përsëri jemi sot së bashku edhe për një tjetër recetë. Sot po përgatisim disa simita, të cilat bëhen shumë lehtë dhe shpejt, nuk kanë maja buke, nuk kanë nevojë që të presim që brumi të aktivizohet dhe janë ideale për të shoqëruar për një mëngjes gjatë fundjavës me familjet e juaja. Pa humbur kohë, vazhdojmë me përgatitjen e recetës. Fillimisht, në një enë më të madhe dhe më të thellë, do të shtojmë 250 ml krem pana për kuzhinë, pra krem nga i cili përgatisim gjellra të ndryshme i cili është i kripur. Vazhdojmë e shtojmë në një enë më të madhe. Tani vazhdojmë që te ena të shtojmë 100 ml me vaj. Tani marrim një vezë dhe ndajmë të kuqen e vezës anësh, dërsa tek brumi i këtyre simitëve e shtojmë vetëm të bardhën e vezës. Vazhdojmë që të shtojmë pak kryp. Dhe në këto simita nuk do të shtojmë maja buke, por do të shtojmë pluhur për pjekje. Në total do të shtojmë 10 gram. Dhe tani vazhdojmë që ta shtojmë mielin. Siç them në secilën video recetë ku përgatisim bruma, do të them përsëri. Gjithmonë duhet të bëni kujdes me mielin, ta shtoni pak nga pak, sepse masa e mielit gjithmonë ndryshon. Ndryshon nga marka e mielit, nga madhësia e vezës, nga madhësia e gotës që e keni përdor. Dikon afërsisht do t'ju nevojiten 400 deri në 500 gram miell për ta formuar brumin e këtyre simitëve. Vazhdojmë tani me dorë, duke përzier, duke ngjeshur mirë, derisa të formojmë një brum mesatarisht të butë. Brumi është gati dhe brumi i këtyre simitëve duhet të duket kështu, mesatarisht i butë, pak i ngjitur për dore, mos e forconi shumë. Tani nga brumi që përgatitëm, vazhdojmë që të ndajmë pjesë më të vogla. Vazhdojmë që të limojmë shumë lehtë në duar. Pasi i japim formën rrumbullake gjithave, vazhdojmë tani që t'i shtypim pak në duar dhe t'i mbushim në mes. Për mbushjen mund të zgjedhni gjithçka sipas dëshirës së juaj, por unë kam zgjedhur që ato t'i bëj me djath. Dhe djathin e kam zgjedhur nga marka Pënar, djath të bardhë. Djathin do ta shtyp pak me piron për ta bërë në copsa më të vogla dhe për ta bërë më të përshtatshëm për mbushje. Nga pak djath, shtojmë brenda tek pogaçet. Dhe vazhdojmë tani i mbyllim në këtë mënyrë. Ju japim tani këtë formë simitëve dhe vazhdojmë që t'i rendisim në tepsi për pjekje. Në të njëjtën mënyrë veprojmë me të gjitha, duke i hapur lehtë me duar dhe duke i mbushur. Dhe kështu duken gjitha, pasi i përgatisim dhe i renditim në tepsi. Nëse juve ju duket pak, atëherë mund që t'i dyfishoni gjitha masat që unë i përdora gjatë përgatitjes të kësaj recete. Tani të kuqen e vezës që e larguam anësh, i lyejmë sipër simitët. Me ndihmën e një thike të sprehtë, e bëjmë nga një vi. Vazhdojmë që sipër simitëve të shtojmë nga pak susam. Dhe i pjekim në furrë të parangrohur në 200 gradë, dikon afërsisht 20 deri në 25 minuta, derisa të shohim që simitat kanë marrë një ngjyrë të kuqremtë. Simitet, sa po i kam pjekur dhe i kam larguar nga fura, janë valë të nxehta. Lejojmë që të ftohen dikon 10 minuta dhe vazhdojmë që t'i shërbejmë. Dhe të dashur miq, simitet janë gati dhe unë do të vazhdoj që t'i shërbej me çaj të nxehtë për mëngjes. Shpresoj që t'i provoni edhe ju, t'i shijoni dhe të mbeteni të kënaqur edhe nga shija e kësaj recete.
Deri në video recetën e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.